Unë kam mbretur gjithë botën. Kam qenë, duke filluar që nga ish Jugoslavia, Italia, Gjermania, edhe në ishët e Karaibëve kam qenë. Unë jam inxhinier. Ishë inxhinier elektronik, kërë inxhinieru rëtas, dorësit. Filohet të rëgohet dhe biografinë të shikrua. U shkatrua, ja, pa. Trishtima është. Gjina, mund të mbjeton. Ta mërshin drejtimin e sa njërës të aftë, që të dinin minimalisht, të dinin gjutë huja, të komunikonin su hub dhe internetit, komunikonin me firma, ka shumë firma që punojnë kështë. Unë kam punuar si privat me firmat, bashkëpunim me firmat të uaj. Kur isha majeri këptohet. Mi fjallë sepse ne kemi atë që quhet kostën e fuqisë punëtore shumë më të lirë se sa vendet e zhvilluara. Mund ta kishin frizuar, siç e shfrizojnë të tjerë. Siç frizohet Kina, për shembull. E tjerë. Edhe Shqipëria. A ishte një investim shumë i madhë. Kishur e të, ja. A, ishte një të. Unë kujtoj shumë në gjëra, që kur vini profesorës të firme ndryshme, habiteshin si ka mundësi një Shqipërit këtë bërë investimi të tila. Unë kam punu në radiostacion pakt, ka që vjetë. Ka qenë punojës e radiostacion. Punojës, edhe ajo mbëllë, dhe radiostacioni mbëllë, edhe ajo gjynafë, i flakës, po. Flakë shijak edhe. Gjithë personeli doli, kotë, po dhe u shkatru. Ka ngella shumë si gërmalë, është gjynafë, po. Kemi një jetë që kemi punu aty. Êshtë trishti. Fillova punën aty, samarova shkollën, dola në pension aty, edhe të ashtë e shprishë. Zhjën afi fakt, të ashtë. Kemi shpinë të. Kemi shpinë të. Jo shpinë dytë, po shpinë një. Shqitëm atë që kishim durë, se morëm një shpinë, se në pension, kemi qenë gjithmonë që vli detin, fakt.